Kët mini Schengenin, mas taj Open Balkan... Unë i pëlqej këto ide, mini Schengen e Open Balkan. Por vetëm këto e kanë vesh një nevoj, pra edhe na duhet me qenë njoftun për i Shërbish. Shikur të na kishë njoftë Shërbia, vërtit të hapun jem, a edhe një pëse, nuk jem qash pak Shqiptarë në Balkan. Unë edhe na jem ja 7-8 milion, mos ma shumë se serbë. Por problemi është vetëm qështja mos njohë e Shkosovës që na bën në pozitë matë pa barabartë. Për shemë, sikur Edi Rama, edhe Vucic, edhe Zhajeri, ta kuptojshin që Edi Edin edhe e ka kërku njohë në Kosovës, edhe qdo kriminishe Shqiptare, qdo njohë në Shqipëri se kërkon. Por sikur ta kuptojshin që Open Balkani arrihet pasi ta njohë Serbia Kosovën, atë të ashtu njohin e Kosovës fillimisht. Pra hapi parë, veprimi parë është kjo. Nëse është klima skeptike, ju folë për bërdën ma herët, samitin e bërdës. Nëse o klima skeptike për zgjerim, edhe nëse ne edhe 10 vjetë nuk kemi vit ose datë që dikush për nesh ka më bo beje nga gjashtja Balkanit. Përfshi, Shqipërinë e Maqedoninë që jënë dyrë të hapjes negociatave, atëhere, për mendimin tim, pra, sinqer, çdo levizje e rajonit, Muqel, me bashkëpunu, është e mirë pritme, e mirë presë, unë jëmë shqiptarë dhe i takoj komit 7 milionës në Balkan, edhe jëmë alati i të fordve, në këtë rashti Amerikës edhe aty në dhe shkom të lash, nëse i marrë dhe garancët të tyre. E vetë një arsyje, pëse unë sot nuk pranoj Kosovë, që në pjesë e një strukturë të tjilë, ose që jëmë njotën për i sërbisë. Do të me shiku edhe për interesit shqiptarë, me që ne në një union të tjilë do të bashkoshin shqiptarë të gjithë në një trek të përbashku. Pra, nuk do të shpëngesa me Preshev, me Bujanovs, me Maqedoninë, Manzi. Na dikur kemi thonë me plëtë gojen do të bashkohem në Evropë. O, shte vërtit. Tash mu i me thonë po bashkohem Balkandavë, nuk është njësaj. Kemi arsye pëse thonë nuk është njësaj. Ne, shqiptarë bashkohem nëse ndjejmë u bashku, nëse kemë dëshirë nëse ndjejmë, ka me ndodhë. Unë e sha si mundësi, si veprim të parë, dhe ndonjë situatë më serioze të bashkimit shqiptarëve unionin Kosovë-Shqipëri. A mund të ikalohet? Por, kjo union nuk bëhet, duhet me pas kujdes, nuk bëhet pa dakordim amerikan. Pra, është herët me e folë, është herët me e kërku. Amerika dhe bashkimi evropian, si që përshirë, në mungesën një perspektive të qartë, evropiane, po dojnë me kriju një paraderë evropiane, si që është bashkëpunimi rajonal, për të kriju një bashkëpunim edhe një lidhje më të mirë. Ju për refuzoni Open Balkans, për refuzoni mini Schengenin? Unë e kam një pozicion tjetër. Unë nuk e refuzoj. Mu më pëlqen Open Balkans. Më pëlqen edhe mini Schengeni. E du. A vonë vesh listën e detyrave, se apo dojmë mu hafë venet e Balkanit. A vonë pra vesh një hemti muë. Atër s'kem nevoj asë për reciprocitet, asë për këta, asë për ata. Pra duhet, që që, une, mosëm ke shkuptani. Kërkesa legjitime, pa mund të bëhet kjo. Ju lutë, mirë, nikani. A mund të bëhet? Gjdo projekt, ekzistus, ose i arshëm, duhet t'ja shfrytëzojmë ato energji për diçka që ne na interesan. Natyrisht. Nëse Serbia e pas ka me interes Open Balkan, për e zonë, atër të ashoj mos është edhe kjo një energji që mu i me shfrytëzojmë për njojnë e Kosovës. Për shambull, nëse kjo Open Balkan nesë, i konvenon Serbis, fiton trek, fiton ato, fiton to, e na s'ka po fitojmë si Kosovë, më fali. Diskutimi në opinion publik është se qysh mi bo në domë Serbis, për nuk është qysh na përfitojmë nga interesat tona. Që qëndrimi im është ndryshe. Unë e pëlqej çdo ide të hapjes në rajon. Edhe i pëlqej parimet e BE-s, levizja e lirë, e njerëzve, e mallrave dhe ideve. Edhe mendoj që ja duhet me ndodhe në Balkan. E pëlqej. Është vetëm një çështje që kam bërë, që po e pengon. Po jo vetëm Open Balkan, jo vetëm mini Schengen, ndoshta edhe avancimin drejt BE-s, edhe Serbinë po e vonon me hyn BE, e vende tjera, është çështja e njohjes së Kosovës Serbi. Çfarë Amerikës bashkimit të Evropian për këtë? Këtë energjia e vendeve të Ballkanit e gjashës, nëse dojnë me bo diçka ndër veti, pra këto vende, Bosnia, Serbia, Malizi, Shqipëria, Kosova, Maqedonia, e veriu, duhet më bo bashk me bin në këtë rast me marr njohjen e Serbisë për Kosovën. Si ta heqin këtë temë, si ta heqin këtë problem këto vende? E kanë edhe perspektivën evropiane, edhe Open Balkane, mini Schengen, çka dush i kanë nderë, se së problemu.